Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki, Patriki, po, pa, ai që e kina vjedh para dy videove. Që kina vjedh për to atë kamionin e madh po më thirë, po shka me bune këne na po shkoj të kjo që nefi tjetër me kry mision. E, shka e të bo njeri që ti. Qaqkja? U bo loja safe. Pse? A, po. Shka e ku myta tipin striptease club. E për ato loja ka, ro. Na ljube? Ok. Tash kanor këta mu mi kry fjall po mduka zdi shka. Zdi shka që shtu të kom puna. E tash përshkoj të pëmëja apet se Patriki po më thirë shumë pak patskia, pak Patrik, zdi që kërëmin. Kryesore këj po më thirë i ka pëlqy puna jeme. Se Francis tash po më thirë. Hajde edhe me Francisin t'i kryti kur ma vonë misionet. Opa, qyre shkoj ekipa që shumë bledh. Këtër qyreja foton ati në mrapa. Ej, Niko. Kate koka, hëm. Nuk është ajo ploka, po Kate është këtu të bo pun. U, policia. Ecku. Peki e ko armin, në Patrick. Peki e ko armin, fajn. Hajde. Mere tha kirin shka oj parku në garaj dhe meri këta 200 nefa. Këta 200 nefa zvin. 300 nefa. Ja ka njës puna me këta me na hec mirë. Këta, për këta unë e ku me punu, ku me shit shumë. Ku me bo pasoni. Okej. Tut me shku deri te depot e mloje. Ves depot. Këtë dole. Që co një qëfar. Pa mi e ke që e kusham. Ok. Që shtu të pëllo. Nësë ka në ndryshim pak. Dhe të kure që këto pak. Edhe po shtyjo taj me kja. Ti bish me bë pesnish në kryje. Uff, hajte shukje dhe pak edhe u kry. Pecorino. Pecorino ka probleme edhe po në thyrë nami a kry problemin. Hajta këshyrim. Këta dilera tjerë, ma të sigur të po mdo. Shtetve që tu të pak. Që ku të dollë? Ti ish me bë pesnish. Si besohet këty në veshkajnë qëtu nur. Që bro knina. Futja knina. Super jem të vëzit. A jem të shku mas sarites po. Që e poshtyot këm e mua. Po kur. E bro policia. Bro. Ku kina me shkube, bëtha juve. Qyria ma abeti shkajnë të bo. U poshaan vetëm. Nuk e qela ma për nëjtë të afarin. Nashta kumri, po që kumri. Dejte ishullin mi disë ku ka konë misioni. Me dikon që përshirët ku mu taku. Po playboy pëse... Erdh, playboy më thiri pëse s'ma dhatë misionin. Po është një mision me eliminu njonin për këtyve shokve. Qaj me dë, misionat të dë shkaj kina. Po që kam ka që me bo. Me eliminu atë njeri në striptease club. Po mdo këtë qaj është misioni. A, dhe bete. Ta nale. Ta një pak vetën të me shkajmë të full. A, prova një dy. Prova një dy, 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 prova një dy. E, mirë tashim të e një vetën të me shkajmë të full. Edhe ju e një të e një, që shtut. Vetëm të ndrej qi, qi kaq. Edhe... qështut. Okej. Këta që nefat mu i me thon. Po jo që po gavojmë. Po shka leshim po përzimi tash me biznisit tjera. Halë shuki pak mrapa. Mrapa, mrapa. Njërësht. Mrapa peni thot. Mrapa, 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 mrapa. Kom një aran të fort peni e kom rin. Okej. Tash. Ok, mirë, kom kësi që kamen, kom kësi, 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 kësi. Tut
mu përlo me njerëzi, po shkova mas të keqi, du të minajt këtyve ofer, se më bo mos minajt shko në mision filet, qështu qita armën, unë du të minajt mas që ti me jakë në gjelbert. Okej, okay, inën bela A. Du të me marë parë, ose drogë. A kom pancirin, po ga boni po ma mytni. Oh, what are you doing? Ky jemi. M'fala, se nuk e posh që jemi. Na shta so shumë. Selam dojve. Kush ko ka offer? Puto madre. Mirë është largona pak qëtu. Erdh kua me marrë kalashin. Ku jo këta që nefat? Ekstrem është zorë me lutë gëta katera. Ajde ma shpejt të him rena dhe t'i gjem që të pare. Po him ani. Qysh të ishtë ti? Ok, atë qëtu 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 s'ku marrë ku që. Ta marrë bëtre dyshin. Uff, si me pas dit energjia që pëm duhet. Kur ta e ploja energjin, ta kini me dije që... Që, a ju thash? Mes të shpia? Që të sërë shuki? Peki pëm dekish, a i s'ka myt, unë e mas dhe t'mys. A njo qëtu? A le zdik, zdi qa? Gjo, a le, o ta, o, sha. Trashulluqin. Nelt, po thot loja. Ngoj shuki nelt, asha. A ka ala njerëzi që pëtojnë më myta? Bra, parat, që kujen. Kur tash, thot, a? Nice. Okej, okay, quna, tha. Kids, djem. E, i kom parat. Ku gjete qëta shrelot? Bro, targo. Ala gjall këta dyta? Shketu po be loj. Ma loj, ma optimizimin lesh kur s'ku po, kur. O, jem jo ky! Ky mra pa të më gjujt? Shuki, shuki, ka me dollë që kjo mision failet pa shabacin. Këta s'po vinë mas me. Këta pe lojnë lojnë, unë e vetë me lujtë. Bro. Bro, këj trashëlluqi. Oh, shit, bro. Mos bëna e gare. Puto madre, 30 vetën. Energjia në cep. Oh, po qonë. Po qonë pi vdeknive! Po qonë pi vdeknive! Po qonë pi vdeknive! Oh, shit, bro. Mision fa... Kjo loja, njerëvat ka me mi qa. Kur ku me kry, banket ku me bo. Okej. Ik be, që, mos më dil për para se të mys. Njerë, pasit ku marrë dha pet, edhe shka mas interesanti, nështë ta e lo që ato me po, u myt kuj njoni piktyve, pali dhe ka dek. Që qështu të gjujt edhe dikush i kam shua dhe i kam myt. E ta shune shka me bo, kur ka dal mision fejlet, kur gjo, që thut më shoj me dorë, edhe go. Qësa, pancirin o të majkë.
Utaush! Și ce checkuim parat. Haide tașuki. Ok. Taș sco, kaki mei, kas mai tas diat. Ta na ona ta porin gjallën. Shpejt që ki do t'pu largu. Knena, tash kajon këta. Tash ndyon njën, tash du t'me zgjell një rrug. He, tash. O, tu dosht këj mërth. Ketë energjin ma e kja. Bëthmalli. Kur është kështu t'i ullën ku mrejt që nuk po hekat shumë energjie. Ok. A, të artë këj mrapa me. Që tu ka një energjie më zga bufsha. Ok. Na kina menutujt, ju dujt shkoni thani. E thët mi ka shtia. Hajt. Ka po thët. Aha, hajt i shala i kina ta dyt. Ta është s'ka dek këj. Na kira me shku dika ka uja. Ok, po menush. Kira me nëtua. O, po parët kanë mutu lëk. Shkot lejt ani e shpet. Për nime misionet zorta po e bëgëtaja. Jo misionet zorta, po pune është që po bëhet loja bug. Ku është ai? Me shift ko ka shpejtësi. Ajde be zemrë e mate, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Noto, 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 noto. Hyp tash. Që po menohet. Ku e në ata dytë? Ok, shala tash së mjekin manije. Ku po bëhet loja po blokon. Esenca u konë që mos pedoll ka rruga ka kina ardhë. Po u konë mrapsh pedoll. E për me kuptu këto që duhet mrapsht me ardhë, u duft 50 herë me bo mision loja mision failet edhe shka mas të keqi dhe ctrl. Qofse e mojsh ctrl në vip të në altania. Ec për ma shpet ta krym. Qeco dhe qeco dhe qeco. Ma e shiftin edhe go. Që shka o të bo me anije kjoj vup. Po mdo këtë i kina parët. Që shka o të bo anije, ka dole. A i mure parët ta hec, hup atje. Mirësht. Oke, tash përshkuj në dejt e playboy. Se kur kina bo mision failet dyherë nga ka qitë pilojës. Kina vit me i vetëm qitë mision me kry. Mas ne me kry të playboy. Taksi. Trus bëzën që t'u jarda. Kjoma. Mir. Po shkoj njerë me bo lojën safe. Mas ne. Hajt pe kry të playboy. Kure kry të playboy, mas ne të Michelle i du të me shku. Po qëtë video po e përfundoj. Ok. Ta që pe kry që t'u të playboy. Romani, like kina pi Romanit. Tash po vin ato like-at. Ok, tash po dalim pi Playboy-t. Edhe me Playboy-n e kina kry. Tash na duhet një taksi. S'po nalët që nefi. Ok. Qom dhe i të shpia. Tregoj tash une. Vetëm tash. Home. E mas ne o pik pytja, kur ta kry me pik pytjen, definitivisht që to misionet ketju në kry. Ok, tu mesish. Shumë për jep, kask. Që shka o të pokiri, që shka o të pokiri? Sa shtë ja marë porët për kur gjep. Shok, që tu në përfundoj videon, për videon tjetër vetëm pik pytja në kamet. Mosarën me bo like, share, comment, subscribe, edhe follow Shukiza Rokota në Instagram. Shumë probleme. Ekstrem. Ju dua shumë, pu që kini, qao. Muj me bo tash. Qe, Francis? Shala se ka marë misionin? Jo. Mir. A muj me bo save? Save është kryesor. Decline. Që tu fle, u kry, ju dua shumë, bye bye, ciao. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.